jetojmë në një botë madhe e të bukur. Por planetën sigurisht që parë bët edhe nga vende interesante, misterioze, por dhe të prekshme. Pika informimit ju prezentan me 10 vendet ndër tërë më të prekshmet në botë. Mos harron të më një subscribe që të pësaj qita dit, pak të interesantër shqipë, Pa varsështë, historisë dhe statusit të saj, si një vendit rashëgjëmis bëtërore të UNESCO-s. Gjotë që Milka është një orë kresër si Isla de las Monegas, apo ishëllë i kukullave. Ishëllë i vogullë është i famshëm, për qindra kukulla dhe pjesë të tyre të varëra në pemë e të shpërndarën e përbari. Me një pamje e pike si në filmat e janët hërrarë, ishulli është i bazuar në një histori mitologjike. Flitet, se dikur ishte vend banimi i vërtet i një burrë tani të dekor, të quajtur Julian Sanda Barrera. I cili pas e gjeti trupin e një vajzë të vdekur në një kanal aty pranë, mbledh dhe shfaqi kukullat me shpresën për të larguar shpirtat e kaqi. Vejo e ronkonen, ishë një nga artesët më të njërë bashkëhore popullor në Finland. Por a e gjithashtu, një i vetëmuar, duke refuzuar të shfasht të veprat e ti në hapsirat publike. Në vend të kësaj, a i ndërtoj koleksionin e ti prej gati pas shenë figurash betoni, në oburën e ti, duke fërmuar kopsin e ti personal të skulpturave. i ndodhë rë, në djetë mili larkë brigjeve të Sao Paulo's, ilha dhe kuaj mada grande, i njën që thashtë si ishullë i gjarëpërit. Shë një nga ishullë të më të rëzekë shumë në gjithë botën, ishullë është i pamë shumë për numërën e lartën e përkave. Disa studime raportojnë se brenda ati gjendin me satarisht nga një, deri në 5 gjarëpërin, për metër katërorë. Njerëzit e këtij rajoni janë të njohur për varrosjen e të vdekurve të tyre në arkivolet e ngjitur në, në anët e shkëmbënjeve. Si një prerje ajrore e varrezave mesatare. Shumë prej arkivoleve buz shkëmbët janë qindra vjetë vjetra, edhe dhe të gjithë duke në krejtësisht të ndrëshëm. Kjo është një vend që seriosisht luan me imaginatën tuaj.